Bashkësia Fetare Islame e Maqedonisë ka quajtur dyftyrësh kryetarin e Prilepit Marian Ristevskin pas deklaratave të djeshme se ka dhënë leje për ndërtimin e një xhamie të re në këtë qytet, por jo edhe revitalizimin e xhamisë së qytetit e cila u dëmtua nga ekstremistët maqedonas në vitin 2001. Është e vërtetë se Bashkësia Fetare Islame e Maqedonisë ka njohuri për kërkesën e muslimanëve të qytetit të Prilepit për të pasur një xhami dhe ne jemi në çdo kohë me muslimanët tonë. Mirëpo BFI-ja e Maqedonisë ka prioritet për sa i përket qytetit të Prilepit. Prioriteti kryesor jonë është rikthimi i çarshi xhamisë së Prilepit në formën dhe përmbajtjen e njëjtë para se të digjet nga huligan. Gjithsesi, falenderojmë Tejmase kryetarin e komunës së Prilepit, që ka shprehur gatishmërinë për të financuar ndërtimin e xhamisë, por mjafton që të jap leje për rindërtimin e çarshit xhamisë, ndërsa ka 2 vite që në xhirollogarinë shtetërore BFI-ja ka derdhur paratë e nevojshme për rindërtimin e saj. Kryetari i Prilepit duhet të mos luajë me ndjenjen më sublime të qytetarëve të cilët i udhëheq besimin në Zot, thuhet në reagimin me shkrim të Bashkësisë Fetare Islame. Sa i përket edhe paralajmërimeve se xhamia e re do të mbajë emrin e Branitellave, gjegjësisht 2 pjesëtarëve të forcave të sigurisë të cilët humbën jetën në konfliktin e 2001-shit, nga BFI thonë se vetëm BFI-ja ka të drejtën e emrimit të objekteve fetare. Ndërkohë, kryetari i Prilepit Marian Ristevski në linjë telefonike për Al-Satm konfirmoi se është ngritur iniciativë për ndërtimin e xhamisë në lagjen Trizla. Ai tha se në planin detaj urbanistik të komunës është paraparë lokacion për ndërtimin e xhamisë. Dhe në momentin që Këshilli Iniciues do të përmbush të gjitha kërkesat, atëherë leja do të jepet nga shërbimet e pushtetit lokal, por vazhdon të mbajë qëndrimin se çarshi xhamia nuk mund të kthehet në funksion si më parë, por vetëm si muze. Pas kërkesës nga grupi iniciues dhe një shoqat të formuar, pushteti lokal, nëse i grumbullojnë të gjitha dokumentet e nevojshme në periudhën e ardhshme, do të jep leje për ndërtimin e xhamisë për përmbushjen e kërkesave të tyre fetare në lagjen ku jetojnë Bashkësia Rome e përkatësisë muslimane. Akoma nuk ka gurthemel. Nëse i plotësojnë dokumentet, atëherë ajo do të realizohet me një procedurë të shpejtë nga ana e shërbimeve të pushtetit lokal, por me dokumentacion të plotë sa i përket ligjit për ndërtim, të cilën duhet ta përmbush vetë shoqata dhe Këshilli Iniciues. Përveç Bashkësisë Fetare Islame të Maqedonisë, asnjë institucion tjetër, por edhe shoqat jo qeveritare nuk ka të drejtë të ndërtojë xhami. Dhe këtë të drejtë ka sankcionuar edhe ligji për kishën, bashkësitë fetare dhe grupet religjioze. Çdo marrëveshje tjetër për ndërtimin e ndonjë xhamie pa prezencën e përfaqësuesve të BFI-s, si dhe pa pëlqimin e saj, është marrëveshje inekzistente dhe që në start është i dedikuar dështimit, thuhet në reagimin e BFI-s. Nga ky institucion njëkohësisht i kanë bërë thirrje qytetarëve musliman të Prilepit gjatë gjithë kësaj periudhe të çndrojnë gjatë ftohtë dhe të mos bien prej manipulimeve dashakeqe dhe anti-islame të vetë kryetarit të komunës.